pasaj dhe rritjen ekonomike, kjo është e ditur, por sa dhe si, kjo është për të parë, për të provuar, ne po suprozohemi për mirë dhe për keq në mënyrë asimetrike. Rritja ekonomike e tremujorit parë ishte mbi pritjet tona, praktikisht si pas analizave të Departamentit të Fondit Politikës Monetare kishin një pritshmëri për rritje 4.3% në tremujorin e parë, ndërkohë që rezultoi një rritje ekonomike 6%. Sigurisht që rritja ekonomike e periudhës së tremujorit të tretë që do të jetë që përfshin dhe sezonin e verës është e efektuar nga turizmi, që do të jetë sigurisht pozitive, po sa nuk e dim, dhe sigurisht që të gjitha këta elemente faktorë ndikojnë edhe në inflacion. Nuk mund të them një shifër të saktë për pritshmërinë e inflacionit, natyrisht që inflacioni mund të luhatet midis 7 dhe 8%, por kjo është për të parë, pasi mund mbetet edhe në nivelin poshtë 7%. Kjo është për të parë. Shpejtësia e normalizimit të politikës monetare, pra vendimarrja e Kryesisë së Mbikëqyrjes Bankës së Shqipërisë në drejtim të rritjes normës interesit do të varet në mënyrë të drejtpërdrejtë nga norma e inflacionit, nga rritja nga norma në rritje e inflacionit. Pra në varësi se sa do të rritet inflacioni, do të reagojmë dhe, me normalizimin e politikës monetare, me kalimin e politikë monetare shtrënguese. Kjo është për të parë. Gjithsesi, ju thatë që duket optimiste, që inflacioni do të vinë objektiv në vitin 2024, realisht ky është parashikimi, modeli politikës monetare në jep të dhëna, modelet ndryshojnë, e njëta gjë ka ndodhur dhe me politikën monetare lehtësuese të më parshme, ne parashikonim jeshme i situatë deflacioniste dhe kemi parashikuar të arrim objektivin e inflacionit i cili është tyrë në kohë, pra jo vetëm nga ne, po nga të gjithë bankat qendrore ku do në botë, të jemi objektiva të vështirë dhe ekonomia është komplekse, është shumë komplekse, ne bëjmë parashikime dhe reagojmë për të managjuar situatën makroekonomike, por nuk mund parashikojmë do të shifrat të sakta 100%, jo ne, por të gjithë bankat qendrore ku do në botë. Gjithsesi, jemi të sigurt në parashikimin që do të kemi një rritje ekonomike në këtë vit, një rritje ekonomike midis 3 dhe 4% është për të parë, por gjithsesi kjo është një rritje pozitive ekonomike në situatën aktuale që po përballen ekonomitë dhe ekonomia shqiptare përball presioneve të forta inflacioniste që ndikojnë konsumin, prodhimin e kështu me radhë. Shpresojmë që do të kemi efekte pozitive nga sezoni, nësa duket ka efekte pozitive. Dhe do të reagojmë, si kurse thash, me politikën tonë monetare, pasi edhe objektivi jonë primar ligjor është ruajtja e stabilitetit të çmimeve. Do të shohim, ne sot analizuam raportin e ndërmjetëm politikës monetare, po presim raportin tremujor, të cilin do analizojmë në fillim të gushtit, dhe do të kemi një pamje edhe më të plot të treguesve të updateuar makroekonomikë. Lidhur me pyetjen e dytë për kursin e këmbimit, kursi i këmbimit ka një forcim që drejt për drejtë është lidhur me faktor sezonal, pra ndikohet nga turizmi. Shifrat e justifikojnë dhe tregojnë pikërisht shifrat rritje të hyrjeve të vizitorëve në Republikën e Shqipërisë, ka shifra jashtëzakonisht të larta krahasuar me vitin e kaluar. Natyrisht që krahasohen me një vit të mbyllur, me një vit që ka qenë periudhë e kufizimeve nga pandemia, por natyrisht që hyrjet përgjithsisht kursi këmbimit gjatë periudhës verës ka qenë i mbiçmuar, por leku ka qenë i fortë. Natyrisht që kjo përcaktohet nga kërkesa dhe oferta në treg dhe prandaj dhe kursi këmbimit mbetet i fortë, faktori kryesor është turizmi, por edhe bilanci tregtar, deficiti tregtar ka ardhur në ngushtim, është ngushtuar 50%, eksportet janë rritur si të mallrave dhe të shërbimeve. Kemi një rritje me 60% të eksporteve të mallrave dhe të shërbimeve, që kjo është një burim tjetër i hyrjeve të eurove në territorin e Republikës Shqipërisë. Pra këto flukse hyrëse të valutës huaj, kryesisht në euro, kanë mbajtur kursin e këmbimit të mbiçmuar të lekut. Ajo që ne vëmre është që sjellja e kursit të këmbimit është normale, pra nuk kemi një sjellje spekulative që të imponojë ndërhyrjen e Bankës së Shqipërisë për të rregulluar parametrat e kursit të këmbimit. Spreadet janë normale, bankat po tregtojnë në kushtet qeta, bankat tregtare dhe agentët ekonomik në treg po këmbejnë dhe po tregtojnë normalisht, pra është e panevojshme ky është kursi